kan ich sagen, dass bei mir wieder wie der euer höchste Schock. So, Schock, da wird ja ein Domantim, moja höchste Schock, at Haroni, tja, wo trägova Haroni, Schumke, tja, ist Bartasch, Haroni, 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 men den Praben, Sieni, Schumme, mir ist unabhängig, adidam. Ka, kështë është në juri kështë është si që kanë drit këtu këne do lape edhe këtu këni do lape shok do lape ka ja kështu këtu I kam gjizit dhe së vi Tash, këtu ka një, këtë nuk e përdori, sepse ende nuk ardhë vera, pra ndë nuk e përdori. Këtu ka, edhe aton ka. Kjo gjitha ka kjo kjo, shko një djetë shka lejta. E ishë ta. Lini ju atë shok, këtu kam angërën, bo këtu në zhjurje ka. Pjo gjera ka, këtu du e shikoj mali korab, shok se të duket mali korab prej këtu. Edhe e shikoj mali korab. Vëtregova kështu këta shumë I përqesho Shumë të mira janë për një besë Shumë të mira janë I kam jelë t'i këtë Këtu është këmshiju Qëtë bine ka këtu I kam qërë këtë përden se përde shok Pa përde shok e din si duket Abe Sikur është të bërë natë këtu në galtiva Ashtu duket, interesant Leni kështu ishte zoma im tash atë Leni që vë bërë shaka Maroni këtu like, pajtim, komentet janë fosh